Reshjet e pandërprerja të borës në orët e mbrëmjes së kaluar nuk shkaktuan vështirësi të qarkullimit në rrugët rajonale dhe nacionale, ndonse në disa prej tyre është dashur intervenimi ekipeve për mirëmbajtje. Kështu bëri të ditur Ministria e Infrastrukturës, ndërsa Policia Kosovës thotë se gjatë 24 orëve të fundit ka ndodhur 27 aksidente. Reshjet e borës të përcjella me shit gjatë vikendit kanë bërë që të ketë intervenime shtesë në pothuajse të gjitha rrugët që mirëmbahen nga Ministria e Infrastrukturës, por kjo nuk e ka vështërsuar komunikacionin. Kështu thot Gëzim Osmani nga Ministria e Infrastrukturës. Si pas informota prapo, flasë si pas informota të menajerve rajonal, 7 rajonet të Kosovës, gjendja rrugëve është e mirë, domethënë rrugët janë të lira për qarkullimin automjeteve, nuk kemi pas ndonjë problem. Natën kompanitë kanë intervenuar me pastrim bore dhe udhje krype. Edhe në ato vende ku ka pas ujna të larguar ato ura të kanalohen edhe të shkojnë rrugën e vet. Ministria e Infrastrukturës u bën thirrje të gjithë pjesëmarrësve në trafikun rrugor që të lëvizin me kujdes në mënyrë që të evidentohen aksidentet dhe bllokimet e mundshme në rrugë. Shalut qytetarët të Kosovës, me qenë se kemi reshte të borës, shiut të borës, vetëm të sidomos në ndërsar vozicit të kenë kujdes, sa do kudo t'ju përshtaten kushteve atmosferike. Policia e Kosovës ndërkaq njoftoi se gjatë 24 orëve të fundit si pasojë rreshjeve të borës kanë ndodhur 27 aksidente, ndërsa si pas parashikimeve të Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, edhe ditët në vijim priten rreshje të borës dhe të shiut. E në këtë ditë dimri me borë dhe në temperaturë të ullët, alpinistja kosovare Arineta Mula ka zgjedhur të sfidoj veten, duke vrapuar zbathur madje pa problem në malin e Gërmis. Arineta Mula ka bërë të ditur përmes profilit të saj në Facebook se ka vrapuar zbathur 7 kilometra së bashku me vrapuesin Visar Muharremin. Ndjekim imazhet filmike të këtij vrapimi jo të zakonshëm, mbase atraktiv. E aparatet e instaluara në kryeqytet për matjen e cilësisë së ajrit sot nuk treguan saktësi, pasi në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës thanë se nuk janë përditësuar të dhënat në aparate për shkak të mungesës së energjisë elektrike. Shkumbin Shala nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës konfirmoi se cilësia e ajrit në kryeqytet është brenda standardeve. Por ka qenë mungesa rrymës që në aparatet matëse në qytet të tregoj të kundërten. Realisht si ajrit është mbrenda vlerave standardet lejura. Problemi që ka mbetë e ngjyra e skuqur, apo që tregon që është mbi standardet, ka mbetë vlerë e natës kaluar, për shkak të ndërprerjes që ka ndodhë të rrymës kopaskue. Aktualisht ndërprerja nuk ka ndodhë dhe monitorimit si ajrit, por është ndërprerje vetëm për transmitim, apo që i shfaqet publikut. Monitorimit si ajrit po vazhdon, dhe cilësia e ajrit është mbrenda standardeve të lejuara. Do të thonë kemi vetëm një ndërprerje për publikun, por në fakt monitorimi i cilësisë së ajrit po vazhdon. Që cilësia e ajrit këto ditë të jetë e kënaqshme e kanë bërë edhe rreshjet atmosferike. Vazhdimisht ne potencojmë edhe në raportime tjera që cilësia e ajrit ndikohet edhe për shkak të faktorëve meteorologjik. Këto ditë që kemi pas një ciklon me rreshje atmosferike të borës dhe të shiut, ka ndikuar që cilësia e ajrit është e kënaqshme. Ko pas kohë kemi pas ngritje të parametrave në parametra, domethënë mbi tekalim ore, por nuk kemi pas tekalim ditor. Për shkak kjo është krijuar për shkak të inversionit temperaturave dhe këto lohatje të cilësisë së ajrit ku kalojnë ko pas kohë në vlerat që te kalojnë cilësinë e ajrit apo standardet, ndikohen nga dukuritë meteorologjike për shkak që rritet aktiviteti i përdorimit qoftë të produkteve fosile dhe produkteve tjera që shkaktojnë grimca në ajr dhe gazrat caktune që bëjnë ajrin më të ndotur. Shkumbin Shala thot se edhe në ditët në vijim do të ketë nivel të kënaqshëm të cilësisë së ajrit. Këtu ditë pritet kemi një ajr të kënaqshëm, po në disa raste kemi pas vlerat e ngritur sidomos te PM2.5, po sa i përket standardit ditor, do të kemi ajr të pastër dhe mbrana standardeve të lejura. Ndërsa flet edhe për motin mbi vendin tonë ditët e ardhshme. Sipas asaj që raportojnë
raportojnë kolektun të sektori meteorologjisë, ne do të varemi nga kushtet meteorologjike dhe ne po, këto ditë po e përjetojmë një ndryshim të kushtet meteorologjike ku ko pas ko kemi shi. Gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë janë regjistruar 2 të vdekur dhe 253 raste të reja me COVID-19. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik thotë se në 24 orët e fundit ka kryer 1586 testime për koronavirus. Po ashtu bëhet e ditur se janë nëshëruar 646 pacientë, kurse numri i rasteve aktive është 6140. E ministrin në detyr i shëndetësisë Armand Zejmaj deklaroi se tashmë janë siguruar 1.020.000 vaksina anti-Covid. Zejmaj po ashtu thotë se Kosova është duke menaxhuar me sukses situatën pandemike. Ai theksoi se deri në arritjen e vaksinave anti-Covid duhet respektuar masat që të mos ngarkohen institucionet shëndetësore. Më herët Zejmaj kishte thënë se vaksinat e para kundër COVID-19 pritet të arrijnë më shkurt. Protagonist të kronikës në Vijem janë drejtuesit e 3 klinikave kryesore që u përballen me fluksin e të infektuarve nga COVID-19 që nga mars i kaluar e deri më tani. Ata flasin për përvojat e tyre gjatë pandemisë, ndërsa vitin 2020 e cilësojnë si vitin më të rënd gjatë përvojës e tyre në shërbim të pacientëve. Që nga fillimi i pandemisë deri në mesin e dhjetorit të kaluar në klinikën infektive trajtim ambulator kërkuan mbi 15.000 qytetar, thot drejtoresha e kësaj klinike, Lindita Ajazaj Berisha, sipas të cilës 11% e pacientëve që janë trajtuar në këtë klinik e kanë humbur betejën me koronavirusin. Pre pacientëve të cilët janë trajtuar, COVID pozitiv, 84% e këtyre pacientëve janë liruar në shtëpi në gjendje të mirë shëndetësore, ndërsa 5% e këtyre pacientëve janë bërë transfere në përklinika të tjera dhe 11% të rasteve kanë përfunduar me vdekje. Nga kemi pasur raste, numër të madh të rasteve edhe që kanë kërkuar ndihmë mjekësore në mënyrë ambulantore dhe kemi pasur mbi 15.000 raste të cilët gjatë kësaj periudhe kanë kërkuar ndihmë mjekësore në zyrën e pranimit të klinikës infektive. Ky vit për ne ka qenë një vit mjaft sfidus, me shumë të papritura, duke pasur parasysh se ishte një smundje e panjohur, me shumë gjëra të panjohura, qoftë sa i përket rrugëve të përhapjes, trajtimit, diagnostikimit të këtyre rasteve, është bërë një punë vetmohuese e stafit shëndetësor dhe stafit tjetër mbështetës, ku përveç infektologëve ne kemi pas edhe anesteziologë të cilët kanë qenë vazhdimisht në klinikën infektive, kemi pasur edhe ndihmë nga mjekët vullnetar. Gjatë kësaj kohë kemi punuar 24 orë pandal, pa orar. Momenti më i vështirë në tërë këtë betejë me pandeminë për stafin e klinikës ishte kumtimi i lajmit familjarëve për pacientët që nuk arritën të mbjetojnë COVID-in. Kjo është pjesa më e vështirë që na mas rande e kemi përjetu dhe çdo vdekje e çdo qytetarit të tonë ka qenë si vdekje e një antarit të familjes dhe çdo humbje e betejës ka qenë shumë e rëndë për ne, qoftë edhe komunikimit, qoftë edhe përballimi. Me pacientët që ishin në gjendje më të rëndë, shumë prej të cilëve nuk mbjetuan sëmundjes, u morën mjekët e klinikës së anesteziologjisë dhe mjekimit intensiv. Kryeshefi i kësaj klinike Recep Gjuliqi thotë se virusi COVID-19 ishte sfidues edhe për personelin mjekësor. Një prej gjanave që ndoshta të bënë mundi shumë keqë është edhe kjo komunikimi i informatës familjarit që ma nuk e ka një jetë familjarin. E njëta gjë ndodh edhe me të smurt me COVID, po me të smurt me COVID është edhe një çështje tjetër që ata deri në një përkeqësim më agresiv gjendjes ata edhe vetë janë me vetdije, edhe faktikisht e shohin që po shuhet ngadalë, është rëndë, siç është rëndë edhe me pacientët kur kërkojnë ndihmë, edhe me familjarët kur ja komunikojnë. Me numër të madh pacientësh u përball edhe klinika e pulmologjisë. Mjeku Besim Orina flet për sfidat gjatë kësaj periudhe. Ka qenë tepër e vështirë, kemi pas ditë ku jemi përmballë me probleme më elementare, siç e përmendët ju, sigurimi i oksigjenit.
kemi përballë me probleme elementare siç është mungesa e një shtrati për një pacient rënd, domethënë. Edhe ka qenë sfiduese, secila kujdestari ka qenë sfiduese. Ka pas kur ka qenë edhe kulmi i pandemisë, sidomos muajt e fundit, kemi pas domethënë sfidë pas sfide, edhe po normalisht do të thënë falë edhe për kushtimit të stafit, po falë edhe mirëkuptimit të familjarëve, falë edhe mirëkuptimit të vetë pacientëve. Do të thënë janë të kaluar këto të vështirësi, që unë më merr mendje që tu i marë parasysh një sistem shëndetësor fragil, si që është Kosova, po të mos kishim pasur një përkushtim matë matë stafit, një përkushtim matë matë familjarëve, një mirëkuptim të tyre, ne do të kishim dështuar në menaxhimin e pandemisë. Kosova, që nga viti i pandemisë deri në këto ditët e para të janarit, ka regjistruar mbi 52.000 persona të infektuar me COVID-19, mbi 23.000 prej të cilëve janë shëruar. Ndërsa, deri më tani kanë vdekur 1.377 qytetarë. Ministri i Detyrë i Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, Besian Mustafa, ka vizituar fermerët e komunës së Malisheves, nga ku edhe ka premtuar mbështetje për ta. Ministri Mustafa, gjatë vizitës së tij në njërën nga pikat grumbulluese të qumshtit në këtë komunë, ka thënë se është i lumtur pasi që qeveria e Kosovës kishte mundësi financiare të ndihmonte Bujqit gjatë vitit 2020 përmes subvencioneve, ku një pjesë e pagesave tashmë kanë përfunduar. Sot jemi në komunën e Malisheves, në një nga pikat grumbulluese më të rëndësishme të këtij regioni dhe në tërë vendin, pikë grumbulluese e Qumshtit, ku bashkëbiseduam edhe me pronarin, po edhe me kooperantët e kësaj pikë grumbulluese, natyrisht për të bërë një përmbledhje të punëve që kemi edhe të arriturave që kemi realizuar gjatë vitit 2020 dhe që do i vazhdojmë në vitin 2021. Është një lajm i mirë që kemi pas mundësi financiare së bashku me kryeministrin dhe me Ministrinë e Financave që të sigurojmë fondet mjaftueshme edhe përmes ligjit të buxhetit, pra duke i garantuar këto fonde, që të kemi pagesën dy herë të subvencioneve për vitin 2020. Një pjesë e madhe e tyre kanë përfunduar dhe kalimin e ligjit për rimëkëmbjen ekonomike dhe me kalimin e ligjit për buxhetin e vitit 2021, këto fonde janë të garantuara, pra pavarësisht çdo zhvillimi, këto fonde janë të garantuara për Bujqit, për blegtorët në gjithë Kosovën. Komunën e Malisheves se ka vizituar sot edhe kryetarja AK-s Ramush Radinaj për të parë nga afër dëmet që kanë shkaktuar vëshimet. Në këtë rast ai ka bërë thirrje qeverisë që të vendosë për ndarjen e fondit emergjent për mbështetjen e mënjeshme të gjitha familjeve të prekura nga këto përmbytje. Njëherë Radinaj ka kërkuar përgjegjësi edhe nga operatorët që kanë shtruar rrugën në rrugë të Malisheves. Nëse nuk i kanë përmbushur kontratat, ai po ashtu thekson se dëmet infrastrukturore nga këto përmbytje mund të jenë edhe si pasojë punëve të shpejta dhe jo cilësore. Të gjithë duhet të mbajnë përgjegjësi nëse nuk i kanë përmbushur kontratat sa i përket cilësisë së punës, theksoi Haradinaj. Kronika në vijim sjell rrëfimin e një të moshuare, e cila sot mbushi 104 vjet. Ajo jeton në Prishtinë dhe thot se ndjehet mirë me shëndet fal ushqimit të përzgjedhur. E lindur më 10 janar 1917 në fshatin Sjarin, Zela Regjepi me shëndet të mirë, dëgjim e shikim të mirë, sot mbushi 104 vjetë. Radio Televizionin 21 sot vendosi që kësaj të moshuare t'ja bëj një surpriz në këtë ditë të veçantë për të. Hal, ishola, i feston edhe shumë vjetë deri sa ki qefte. Ishola, me gjithë juve. Zela Regjepi thot se gëzon këtë shëndet në këtë mosh fal ushqimit të përgjedhur. Bukë të kalam mëjtë, djavë, kosh. Nështë adhe për qëta, ti sot i fiston 104 vjetë. Ajo ka 4 vajza, 3 prej të cilave jetojnë me familje jashtë Kosovës. Thot se përdor edhe telefonin e menqur për komunikim me to me ndimën e nipit të saj. Qka për të përgjyshe? Ja japi uaj. Edhe ja të gëjë fatët.
Edhe nipa dhe mbesat e saj i dëshiruan shëndet gjyshës në ditëlindjen e saj të 104. I bosh edhe qajë, ala bosh. Ma sarani edhe ju boni. Po po që shja edhe na. Zela Regjepina tregoi edhe për jetën e saj dhe sakrificat që ajo kishte kaluar në më shumë se një shekull jetë. U asni ditë se kom. Asni ditë shkollë nuk e ki? Heç, heç. Se nuk e ki? Se shkoj shumë në gjuhë. Sa u konë dita në për ora? Hajt, hajt, hajt. Të në ditën këni punu në për ora? Të në ditën në për ora. Dhe bu, kur në ka morë unja, në ka thirë në hajdime. Ajo kujton edhe kohën dhe jeton kur Kosova ishte krahino i Jugoslavi. Sa mirë kemi rënua, haj, haj. Shkajshin qika të shkëlla ty kënua. Për citën, vëlla. E të një kru dek. Ku sa ka kohë që kjo? Që u zri pej koti tepër, gati u mytë, deshte i ketita. S'kan pashtu të kërka, vëlla, i në shkua për ullë. S'kan pashtu drë kërka. Zela Regjepi ka fjalë të mira edhe për ish presidentin Ibrahim Rugova. Sa miru, sa miru. Për çka mon me në Rugovën qalte? Në një shobën. Jo në krye, jo në lejtë. U përshëndeto me plaken e urt edhe të fort Zela Regjepi, duke i dëshiruar shëndet dhe jetë sa më të gjatë. Të ndruar shikues, ndoqët magazinën informative 21 Live News, informacionet më të reja në portalin tonë RTV 21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.